Në episodin e kaluar, mua më arestuan mëmë për vrasjen e hasbit, dhe që në ai moment, unë au vura në kërkim të një avukatit mirë. Si gjithmonë, pronari Tiranës nuk arriti të më ndihmonte, kështu që u drejtova te këshuriu ime. Ai pat një ide që të hapte një avokati e ta nxirrni mëmën a burgu. Por lesht e pyso miqtë mi, mëma ishte dënuar me 20 vjet burg, po që u aratis brenda ditës se i fillon dhe e zeli. Çdo të ndodhë se rinë tjetër, ja ta ndjeki me ta shoh. Sot në mëngjes është bërë i mundur arestimi i shtetasës Kostantina Sheshmushaka. Mama! Kjo është e aratisura 60 vjeçare, autorja e krimit të bujshëm që ndodhi në mes të Tiranës ku mbeti vrarë biznesmeni Caci Shanike. Policia e arestoi në kuadër të operacionit Gegeja. Në shtëpinë e saj u gjetën municione ushtarake dhe 120 kg lën narkotike dyshuar kokain. Qa thot kjo mo? Gjithashtu është arestuar edhe pasporti i saj si teu i një organizate kriminale. Po nuk ishte e një, unë dhe të nëpi, nuk ishte asë mortë që kjo unë. Në kërkim janë djali i saj... Unë, bo që për jeti mua. Gjithë të allë dhe shbluaj në kokë, do që përthenin diku. Po plaka që bë? Po tha do vetë ti mbret ca lakra se me lodhe që mali ti bë një lakror, tha. Po ti e le more dhe mbyllur. Po e lashë se nga ka vajtur mëndja sa jo imi as ditë gatuaj. Po shkërki more dhe mla, shkërki mama ja mor të qifë. Po miro nga ka marrë mali për dure. Po që mor të gjejmë nga shise. Po që u more, po nuk baro kanë more. Dollë me këshuriun, gjenim plakën para se ta gjetë dhe shteti. Nuk u sosën njërë të allë o bishte mi, u bëm si qi vitrinat. Shtrijet valë kjo zanë mu në mes të livadit. Një migje, ku të kam parë unë ty, e? Edhe unë të kam parë ty, unë kam qenë me kalë, ti ke qenë me taksi. Ulu, kuqo. Po pyetja është, a e merë salamin dhe si? Atë keqen, ma jep edhe një. Po e diti që unë jam e martuar, more. E di që të bën buri tim të... Ashtu, bjeri se kanë... Atë keqen e buri të në moj. Do të të pickoj, ja? Do më mangull, moj mangull, ato thikë murë në zemër, moj mangull, tu. Se për tyre e kjo zemër, moj të qa motrën. Të dua, moj. Ti paske pjerdhur, more. Hajde se të qepa me kalë nga pas. Jepi. Hia. Nga nuk e kërkua mëmën, cep të globit, po nuk arritëm të gjenim. Vajtëm deri në kinën e largët, po hiq, kisha frikë se mo ma kishe zëm pulqia, po do ti që zonja kështë vajtë u shpi, e na priste me tepsi në dorë. Kjakë, po ti më, po kusht të kam kërkuar, moj gjecë belan? Kjekja. Po thash se të zunë, moj të hëngë të mordja. Se të më zënë, që kam bërë? A, si ju duket, si ju duket? O, shumë e mirë. U pëlqen? E, o të që asurë, mua, të me të mua. Po, gjo, po, qësh do ja bëjmë, nashi? Se jenë rrezik të madhë, duhet haratisësh në Shqipria. Duhet vesh një kalpaq të mu, një ka tjetë gjagjaj, merë dhe plakur, edhe rini atje. E, nuk vjen, babua, nuk vjen se i thajnë domatet. Po që domatet të babu, së keke, babua 70 vjeç janë thajnë me ko domatet. A, dha shturime ty, domatet, domatet avlis, po të mu. Pulqia! U do mdali nga nusja, more, që më përë? Le, se dalunë! Ku do vesh përë? Ku vete më? Dale mojt vete u, se kesh për bura kjo. Ku shesh? E, kemi mbyllur, nuk ka njerës brënda. Hapë dërën! Papua! Kam, tje ditë që kërkoj shpinë! Po ti more këtu që bëndë! E prurë atë, e zonë ka burgu! E prurë, hajqe, e ke brënda, e ke në aneks! O që më gëzove, ori... E, mërë, papu... E,
të mori mali për mua, e? Mali sa të me më mori. Se ke tre javë që nuk je në shtëpi, jam bërë enët dinga atje mullan në lavaman. Kam jam falar këmbët. Apo nuk e llogarit këto ti se t'pëlqen, ë? Po si thua ti, mar? Mos shkoj te djali ju? Ë? Do vete unë te djali. Do vete se i kam e vlat, more. Ti ri atje ti se mos të thajnë domatet. Kush domatet e avllis o Xhako? Po të avllis atë keqje se të mjat kanë një shekull që janë tharë. Morë po lej këto umore ti po qysh dhja bëjmë se duhet t'i ikës nga Shqipria bashkë me mëmën. Po u kërkojnë are. Tre. Keno një ide. Kush ha leja? Gjathës. Flasim nesër bashkë. Ehe, ma futët në mendime. Do e blokoj tani. O këshuri, më erdhi një ide. Qar ide e të erdhi more? Të bëjmë korupcion, të paguajmë shtetin që ta mbyll një sy për Gegen. Po ka që ta është kjo, duhet i mbyll dy sy shtetit. Ore vetë të paguaj, ti pa i mbyll të shtetit të dy asu. Ashtu, e? Duhet lek do me thënë. Du ish bërë prap lekur që në tishtë o mishte mi. Kështu që bërë atë që tia më mirë që të bëja. Të shisja korente e strela. A ti e më dimoj dhe hamanda shumë. Bërëm 100 kontrata brënda ditës. Parat që ftova na puna i qova të vëndi direkte dhe mbyllat mua bet njere për gjithmon. Ja hoqa yjet plakës dhe nisa për sheshpushat. Por du ish mbyllin mua bet tjetër o mishtemi. Du ish marë për nuse hamanda para se t'ma mërë të ndojnë tjetër. Qyshje, duk sikur po mari për mi gjera do këshuri. Tani që plaka shtoj në alet me shtetin, nesër do martone mundi a bëj bam. Martone shnesër? Ui! Po sot duhet bërë feste beqaris, kushuri? Po e bëje moj s***, qësh mos ta bëj? Po kush do e qërasi? Po tia, ti do martonesh. Ui! Vem nga shpia ime se m'ka ikur edhe nusja kushuri, bëjmë qef si bura. Po mirë, mirë. Na, 2000 leka na blica, ka kole, ca që buqe, ca ripot. Po qa i ke këto, kushuri, do martonesh, ore, do pimneve, jemi bura, ore, nuk jemi ora. Si, më rope, o kushuri, më rope. Nxire atë 10. Kështë një 10 që të grisë. Ajë 30, bëhet bare që. Nuk isha bërë në njerë feste, e jo më feste beqari o mishte mi. Kushu a kishtuar gjirë shok të mishte tia, dërsa unë aftova vetëm një, pronarin e Tiranës. Po, pronar! Pronar! Ku je, falderi? Falderaj që erde! U traskopi, u traskopi, u traskopi, do pishtë do gjë? Jore s'ka gjë? Na, i qështë, i qëmë zbila. Qarë s'ka, more? Qarë është për kjo? Po quna, po pimita këta hangare, hajte, hajte! Qarë janë? Një, merat. Pitë të njero. Ske gjerë të lami, tore. Përre të zitu i se i s***. Hajte, hajte, se të e lirada. Kamë të lami. Hajte, vjabës, hajte, oqe marë. Jo, jo, vazhdojni, nuk e nga zhuna të vlache. Me të pirë alqin, të gjithu bënë si bualej vetë të pronari Tiranës u bëj mënqëm. Jemi këtu ku jemi nga varfëria, si mund të bëhemi ne shpikësa, për shembull. Si mund një shpikës me stomakun bosh të shpiki një gjë? E bëndot, se bëndot, se bëndot o rezotri. Edhe Einsteini në 1900, kur u diplomua në Bern, ishte njeri i tillë, ishte i pasur. Pra, pasuria të bën vlla. Po, fukaralëk mu s'ka mas fukaralëk, kupton? Atë që... Amotrë. Me t'ju mbaruar alqia, pronari u këthyve në vetë vete. Dhe qunat se që kërkoni një numër. Mërë numër, kur s'ke numër? Kushuriu më kishë bërë një surprizë që nuk e prizja hiq. Ua, kushuri, i ka për dere. A, surpriza. Ha, që të kërca si salami. O, të keshën. Hajde. Që kemi ke marrë? Si e?
Mirë. Thank you.